Allgas Service vjen me ofertë ekskluzive për servisimin e vogël të veturës tuaj në vaj motorik me abonon. Servisi vogël përfshin të gjithë filterat e motorit. Golf 4 dhe Golf 5 1.9 TDI për vetëm 30.90 euro. Golf 6 2.0 TDI për vetëm 39.80 euro. Golf 7 1.6 TDI për vetëm 29.40 euro. Aksion mujore dhe përbuma vere.